Ujrat plëmërore, pjesat 8, kreu 20. Pjesat gjatë i dhe një orë ca, po Maria Nikolajevna dhe Sanini e hoqën shpejt vështrimin nga skena. Ata nisën prap të bisedonin, dhe kjo biset e tyre mori udhën në për po ato shtigje, si edhe më parë, vetëm se këtë herë, Sanini heshti më pak. Për brënda e që frynte edhe ndaj vetes, edhe ndaj Maria Nikolajevnës, përpiqej ta binte atë, se pëngulmonte, në teoritë pa bazuara, a thua se ajo e vriste mendjen fort për teorira. Ai filloi të hahej me fjalë, gjë që fsheta se bëri tjetrën të gëzohej. Derisa bëri kështu, domethënë, do të ulet e do të nështrohet. Po vajti te Karemi, e hëngri grepin. Ajo kundështonte, buzëqeshte, aprovonte, humbiste në mendime, sulmonte. Ndërkaq, fytyra e tij dhe fytyra e saj afroheshin. Sytë e ti nuk shqiteshin nga sytë e saj, këta sy sikur vërtiteshin, sikur endeshin në përtimparat e ti, dhe, në përgjigje, ai u buzëqeshte me prullësi, por u buzëqeshte. Në favor të saj, fliste tani më edhe fakti që ai filloi të merre me gjëra abstrakte, të jepte gjykime për marrëdhënitë ndërsjella, për detyrën, për shenjtërinë e dashurisë e të martesës. Diçka e njohur. Këto gjëra abstrakte vlen shumë si fillim. Si piknisje. Njerëzit që e njihnin Maria Nikolajevnën, thonin se, kur qënin e saj të fuqishme e godiste befas, diçka edhe më shurde e but, diçka si vashërore e si e turpshme, me gjithë se mund të thuash nga i erdi, ahere. Po, ahere i merte puna një kthes të rezikshme. Ajo, me sa dukej, e kishte marrë këtë kthes edhe për Saninin. Si kur të mund të përqendrohej paksa, do të ndjente në verin dhe vetes, por... Ai nuk parin të as të përqendrohej, as të neveriste veten. Kurse ajo, nuk e humbiste kohën. Dhe kjo, sepse ai ishte tepër i këndshëm. Kuj dihej, e humbte këtë rast, e se gjente. Pjesa mbaroi. Maria Nikolajevna ju lut Saninit i hidhte shallin dhe nuk luajti nga vendi, derisa ai i hodhi cohën e butë mbi supet me të vërtet mbretërore. Pastaj, ajo e mori për krahu, bëri për nga korridori, po gati sa nuk thiri. Gati, te dera e lojës, u faneps Don Hofi, që prapë shpinës së tij vështronte figura çepaçule e kritikut të Wiesbadenit, fytyra e dhjamur e literatit, shkëlqente nga ligësia. Nuk po më urdhëroni zonjë, të kërkoj karrocën tuaj? Ju drejtua oficeri i ri Maria Nikolajevnës me një dridhje tërbimi të përmbajtur në zërin e tij. Jo, faleminderit, u përgjigj ajo. Ma gjen shërbëtori. Prisni, shtoi pastaj me një përshpëritje urdhëruese. Dhe u largua me njëherë, duke marrë me vete Saninin. Shkoni në djallë, që më jeni qepur kështu? Ju qërë papritur, Don Hofi literatit. Duhet të shprehej mbi dikë. Sergut, mërmëriti literati dhe u shtuk. Shërbetori që e priste Maria Nikolajevna në hajat, ja gjeti karrocën sa hapën bëllësyt. Ajo u fut fjedhurazin në të dhe pasaj kërceu Sanini. Sa po përplasën diriçkat, Maria Nikolajevna ja shkrepi gazit. Pse po qeshni? E pyeti me kureshtje Sanini. Ah, më falni, ju lutem, por mendova se, sikur Don Hofi të bënte prap duel me ju, për shkakun tim, a nuk të që kjo një çudi? Tani afër e keni njohur? Pyeti Sanini. Atë djalkën? Më shqetësoi prapa. Po mos u shqetësoni. As shqetësohem fare. Maria Nikolajevna psheretiu. Ah, e di që nuk shqetësoheni, po dëgjoni. E dini çfarë? Ju jeni kaq i dashur. Ju nuk duhet të më kundërshtoni një lutje të fundit. Mos harroni, pas 3 ditësh unë nisem për në Paris, kurse ju do të ktheheni në Frankfurt, kush e di a shihemi. Cila është kjo lutje? Ju sigurisht dini të ecni me kal. Di. Ahere shikoni. Nesër në mëngjes po ju marr me vete e po dalim jashtë qytetit, ku oj do t'i kemi të shkëlqyer. Pastaj do të kthehemi, do të mbarojmë këtë punë dhe amin. Mos u habitni dhe mos më thoni se kjo është tek, se unë jam e luajtur mendj edhe mund të jetë krejt kështu. Megjithatë, përgjigjuni që nuk do të kundërshtoni. Maria Nikolajevna ktheu fytyrën nga ai. Në karrocë ishte errët, por në atë errësirë sytë e saj vezullonin. "Ju lutem, nuk kundërshtoj." Mërmëriti Sanini duke psheretir. "Ah, ju psheretit?" E ngacmoi Maria Nikolajevna. Kësaj i thon, "Po hyrën në valle, luajë deri në fund." "Por jo, ju jeni i mirë, i mrekullueshëm dhe unë do ta mbaj premtimin." Jetë ke dorën time, pa dorashk, të djathën, të punës. Kapeni dhe besojeni shtrëngimit e saj. Si femër, nuk e di si jam,
por për njëri jam njëri i ndershëm dhe për punë mund të lidhesh me mua. Sanini, pa kuptuar mirë as vetë ç'po bënte, e shpurja të dorë tek buzët. Maria Nikolajevna ia tërhoqi nga dalë dhe papritur heshti, derisa u ndal karroca. Ajo bëri të dilte. Po ç'i kjo? Ju duk Saninit apo ndjehu me të vërtetë në faqe një lloj kontakti të shpejtë përvolues. Miropafshim nesër. I përshpëriti Maria Nikolajevna të shkallët, ndryquar e dëra prej shëndanit me katër qirin, në dorë të portierit me rrobat të praruara që kishte dalë më njëherë për të pritur. Ajo i mbante syt ulur. Nesër. Kur u kthye në dhomën e vet, Sanini gjeti mbi tryezë një letër nga Xhema. Papritur u tremb dhe atë çast u kënaq që arriti t'ia fshijte frikën vetes. Letra kishte pak radh. Ajo i shprehte gëzimin për suksesin e fillimit të punës. E këshillonte të ishte duruar dhe shtonte se të gjithë në shtëpi ishin mirë dhe prisnin me gëzim që ai të kthehej sa më shpejt. Kjo letër ju duk Saninit mjaft e thatë. Megjithatë, mori penën, një fije letër dhe i la të gjitha. Ç'të shkruaj? Nesër do të kthehem vet. Erdhi koha. Ushtri nga dalë në shtratë dhe u mundua të flinte sa më shpejt. Po të rrinte akoma zgjuar, me sigurisht do të mendonte për Xhemën. Por ati, sepse i vinte si turp ta shpinte mendjen tek ajo, ndjente trazim për brenda, por ai që të sonte veten me mendimin se nesër do të përfundonte gjithçka një herë mirë dhe një herë mirë do të ndahej dhe prej kësaj zonje e kokrisur e do të harronte këtë gjepur. Njerëzit e dobët, kur flasin me vete, i përdorin gjithë qejf shprehjet energjike. Dhe më pas, kjo nuk ka asnjë pasojë. Kreu 41. Ja se që mendoj Sanini, kur ratë të flinte, por që mendoj të nesërmen, kur Maria Nikolajevna i trokiti në derë me padurim, me dorezën e koral të bastunit, kur e patu të pragu i dhomës, me bishtin e Amazonkës blu të erët në dorë, me kapelen e vogël burërishte, mbi krushetat e mëdha, me velin lëshuar mbi supa, me atë gazin aqioshës në buz, në sy, në gjithë fityrën e saj. Që mendoj aja here? Për këtë, historia nuk fletë. Hë, gati jeni? Tingëlloi zëri gëzmor. Sanini, mbërtheur e dingotën dhe mori heshtas kapelen. Maria Nikolajevna i hodhi një vështrim të ndritshëm, tundi kokën dhe zbriti shpejt në përshkall, edhe ai vrapoi pasaj. Kuajt pristin në rrugë për para hajatit. Ishin tre, njëri i murmë si nar, një pel për i racit të pastër, me duri të thate me dhëmb të shtrënguar, me sy të zezë të zgurdulluar, me këmbë sërkadhi, pak e si e përzelluar, por e bukur, e sikur ndizej flak. Për Maria Nikolajevnën, një tjetër i fuqishëm, i lartë, pak i rënd, i zi, pas një shenjës. Për Saninin, kalitret ishte për shërbëtorin. Maria Nikolajevna kërceu gjithë shkathësi mbi pelën e vetë. Ajo përplasi këmbën dhe zurit e vërtitej duke ndehur bishtin e duke mbretur vithet. Por Maria Nikolajevna, kalorëse e shkëlqyer, e mbajtja të në vend, duhet të përshëndetej me filozofin, i cili, me atë kësullën që nuk e ndëronte asnjëherë dhe me rrobën shamberin zbërthyer, doli në balkon e zuri të tunte shamin privatisti. Dhersa pa vënë buzën në gaz, por thuajse i murrëtyer. Hipi dhe Sanini në kalin e vet. Maria Nikolajevna salutoi me kamzhik zotin Polozov. Pastaj goditi pelën në qafën e gjatë të plot. Ajo ngrit gaz, kërceu përpara dhe filloi të ecte me hap të zbutur, duke zhveshur damarët e duke thithur në shfryr ajrin si çipuk. Sanini vinte pas dhe vështronte Maria Nikolajevnën. Shtati i saj i holle i brisht, shtrënguar prej korses, lëkunde i sigurt, i shkathët e plot gjallëri. Ajo ktheu kryet pas dhe e thirri me sy. Ai nxitoi e vajti për krasaj. Hë, shikoni sa mirë, foli ajo. Po ju a them edhe një herë përpara se të ndahem. Ju jeni mrekullueshëm. Dhe unë nuk do t'ju lë të penduar. Këto fjalët e fundit, ajo i shqiptoi duke ulur e ngritur kokën disa herë, si për t'i theksuar më shumë e për ta bërë atë që të ndjente kuptimin e tyre. Ajo dukej aq e lumtur saqë Sanini me të vërtet po çuditej. Fytyra madje i kishte marrë të shprehjen e fëmijëve që duan të tregohen serioz në çastet kur janë shumë, shumë të kënaqur. U dhan kuajve me hap, derisa arritën te porta, që nuk ishte larg. Pastaj u lëshuan trokthi në përgjate. Koha ishte e mrekullueshme, tamam verore. Era u derdhi përpara dhe u zhurmonte u fishkëllinte në vesh, plotë mbërsi. Sa mirë që ndiheshin,
Të dy e kishte poshtuara jo vetë dia jetës së re, të shëndetshme e të lirisë ngulmimit për të shkuar përpara. Ajo sa vinte arritej në çdo çast. Maria Nikolajevna i ndali rrethanin kalit dhe ky filloi të ecte përsëri me hap. Edhe Sanini ndoqi shembullin e saj. Ja, filloi ajo duke pshërëtir thellë e gjithë kënaqësi. Ja, për këtë edhe ja vlen të jetosh. Po arrite të bësh diçka që e ke dëshiruar, që të është dukur e pamundur, përfiton nga rasti dhe mbushë shpirtin maj më maj. Ajo kaloi dorën të rthuar gushës. Dhe sa të mira herë e ndjen vetën njeriu. Ja, tani unë, sa e mirë jam. Më duket sikur gjithë botën do ta përqafoja. Do më thënë, jo, jo të gjithë botën. Jo, këtë nuk do ta përqafoja. Ajo tregoi me kamçik një plak të veshur varfërisht që u doli ndanuzës. Por ama jam gati ta bëj të lumtur. Na, merreni. Thiri fort gjermanisht dhe i vërtviti atij një qese të këmbët. Ahere, as që bëj fjalë për portofole, që kur u përplas në rrugë, tingëlliu. Kalimtari u habit dhe u ndal. Kurse Maria Nikolajevna ja shkrypi gazit e i dha kalit Revan. Ka qejf keni të esni kaluar? E pyeti Sanini duke ndjekur pas. Maria Nikolajevna sërish ndali kalin me njëherë. Ndryshe, ajo nuk dinte të ndalonte. Desha vetëm të shmangesha falenderimit. Kush më falenderon, ma prish fare qefin. Unë këtë nuk e bëra për atë, po për veten. Si të guxoje të më falenderoj? Nuk dëgjova, përse më pyetët? Ju pyeta se, desha të dija, pse jeni sot kaq e gëzuar? E dini çfarë? Mërmëriti Maria Nikolajevna. Ajo, ose nuk e dëgjoje përsëri Saninin, ose nuk e patë udhës të kthente përgjigje. Më lodhit mërësisht ky shërbëtori, që në arrisi hu nga prapa, e që me siguri mendon vetëm se, kur do të kthehen zotërin në shtëpi. Si të ndahemi prej ti, ajo nxori me njëherë nga xhepi një bllok shënimesh. Ta nis me ndonjë letër në qytet? Jo, nuk shkon. Aha, ja se si. Ç'është ajo aty përpara? Pijetore? Sanini vështruaj ndej nga tregonte ajo. Po, pijetore më duket. E po bukur, po ja urdhër të qëndroj në këtë pijetore të pi birë derisa të kthehemi ne. Po si do të mendoj? E ç'na duhet? Leqja ia s'ka për ta vrarë mendjen. Do të pi birë dhe aq. E po, Sanin. Për herë të parë, ajo e thiri atë vetëm me mbiemër. Përpara, me Revan. Kur arritëm përpara pijetores, Maria Nikolajevna thiri shërbëtorin dhe i bëri të njohur se ç'kërkonte prej tij. Shërbëtori, anglez nga origjina dhe anglez nga temperamenti, ngriti heshtas dorën te streha e kapeles, zbriti nga kali dhe e mori atë për freri. E po tani, jemi zogjtë të lirë, thiri Maria Nikolajevna. Ku të vemi? Në veri, në jug, në lindje, në perëndim? Shikoni, unë jam si mbreti hungarez në kurorëzim. Ajo tregoj me kamçik të katër anët e horizontit. Gjithçka është jona. Jo, e dini çfarë? Shikoni atje, çfarë mali mrekullueshëm dhe çfarë pylli. Atje të vemi, në male. Në male. Në male, ku mbretëron liria. Ajo ju shmang xhades dhe mori nëpër një rrugë të ngushtë e pakthesa, e cila sikur të shpinte me të vërtet drejt maleve. Sanini este trokthi pas saj. Rruga u shndrua shpejt në një monopat e më në fund u ndërpre dhe humbi në një hendek. Sanini këshilloi të ktheheshin, por Maria Nikolajevna i tha: "Jo, në male dua. Përpara, si zosh në fluturim." Dhe i dha kalit e kapërceu hendekun. E kapërceu edhe Sanini. Pas hendekut, shtrihej një lëndin. Në fillim e that, pastaj e lagësht, e pastaj kret më qalore. Gjithkund, vetëm ujë dhe pelgje. Maria Nikolajevna lëshoi kalin me kast në për këto pelgje, duke kukurisur e duke thirur. Le të vej ku të vej. E dini, e pyeti Saninin. Se ç'është gjuetia në kënet? E di, u përgjigj Sanini. Xhaxhajin e kam pasur gjatë të thekur, vazhdoi ajo. Dhe shkoja shpesh pas ti, në pranverë, ç'mrekulli. Ja, tani në përpellgje edhe me ju. Verse, ju jeni rus dhe doni të martoheni me një italiane. Nejse, kjo është dhëmbja juaj. Po këtu, prap hendek? Hop. Kali ka përceu, por Maria Nikolajevnës i ra kapelje nga koka dhe flokut ju lushuan mbi supe. Sanini deshit i zbriste kalit të merrte kapelen, por ajo i thiri: "Mos e prekni, do ta kap vet."
U krus fort nga shala, hapi velin me bishtin e kamçikut dhe e doli mban, e mori kapelen, e vuri në kok, por nuk i mblodhi flokët. Dhe u tur sërish rrevan, madje duke u shqyer gazit. Sanini shpejtonte për krasaj, ka përcente skërkat, gjerdhet, rëkezat, ulej e ngrihej. Hipes brit në përpregore dhe nuk janë dante syt. Qfytyr, e tëra sikur ishte zbuluar, të zbuluar syt lakmues, të ndritur e të egrë. Buzët, flegrat, gjithashtu të zbuluara dhe dihatnin gjithetje. Syt e saj të shihnin tretën në bebe dhe të duke sikur të gjitha, tokën, qiellin, diellin dhe ajrin vet, të t'i pushtonte me shpirt e sikur vetëm për një gjë i vinte keq, që kishte pak rreziqe, se të gjithëve do t'ua dilte mban. Sanin, thirrja ajo, tamam si Telenora e burgerit, vetëm se ju nuk jeni i vdekur. Ë? Nuk jeni i vdekur? Unë jam gjallë. Kuturisja mori flatra. Nuk ishte një amazong që po jepte kalet revan, por një kentaur i ri femëror, gjysmë e gërsir e gjysmë perëndi, që habit me arbimin e vet, ato viset të mësuara me qetësi. Më në fund, Maria Nikolajevna e ndali kalin e sërpikur e të shkumëzuar. A i lëkundej në të, kurse më zirën dhe i fuqishëm i Saninit, me si mbushej me frym. Ha, bukur? Pyeti Maria Nikolajevna me një si pshërëtitje të çuditshme. Bukur, ju përgjigj Sanini plot gjallëri. Edhe ati po i zjente gjaku. Prit, se ka edhe më. Ajo e gjati dorën, dorashka ishte grisur. Ju thash, do t'ju shpije në përpyje, në përmale. Tek janë pra dhe malet, dhe vërtet ata naltoheshin të veshur në blerim veç 200 hapa larg prej vendit, ku kishin kaluar dy kalorësit e hasdisur. Shikoni, tek është rruga, të futemi atje dhe përpara, vetëm se me hap, të shlodhen ca kuajt. U nisën, me një lëvizje të dorës, Maria Nikolajevna i hoti flokët prapa. Pastaj, vështroi dorashkat dhe i hoqi. Duar do të vini era lëkur, foli ajo. Po për ju s'ka gjë. Kështu? Maria Nikolajevna vuri buzën në gaz dhe Sanini buzëqeshi gjithashtu. Ai revani tërbuar sikur i kisha afruar dhe miqësuar më së fundi. Sa vjeç jeni? 22. Vërtet? Aq jam edhe unë. Vite të bukur. Bashkë ti bësh e prap pleqëria është larg. O savap, mos jam skuqur? Si lullë kuqe. Maria Nikolajevna fshiu fytyrën me shami. Sa të vemi në pyll, po aty është freskët. Ai pylli i vjetër i ngjan tamam një miku të vjetër. A keni miq? Sanini u mendua paksa. Kam, vesh se pak. Miq të vërtet? Jo. Kurse unë të tillë kam mjaft. Vesh se jo të vjetër. Ja, edhe Kali është mik. Sa me kujdes të mban mbi shpinë. Ah, po këtu është kaq bukur. Vërtet pas nesë do të nisem për Paris? Po, me të vërtet, shtoi Sanini. Po ju, në Frankfurt? Unë pa tjetër në Frankfurt. E po, punë madhe. Dita sot është Jona. Jona. Kuajt arritën në skajt e pyllit dhe u futën në ta. Hije drurëve i mbuloj butësisht nga të gjitha anët. O, oh, po këtu është parajs, thiri Maria Nikolajevna. Më tutje Sanin, më thellë kësaj hijeje. Kuajt lëvizën ka dalë, më thellë hijes, duke u tundur lehtë e duke turfulluar. Rrugza, në për të cilën ata zonte esnin, befas mori një kthes e nxorët e një gryk mjaft të ngushtë. Aroma e shqopave, fjernave, rëshire së pishave përzihej me erën në shtresës së trashe të ngjeshur të gjetheve që kishin rënë një vit më parë. Nga të çarat e shkëmbinjëve të murrëm, buronte vetëm freski. Në të dyja anët e rrugës, naltoheshin pregore të veshura me myshk të blerkt. Ndaluni, thiri Maria Nikolajevna. Dua të ulem e të shlodhem mbi këto suka të kadifenta. Ndihmo më një të zbres. Sanini u hodh nga kali dhe i vajti pranë. Ajo ju pështet mbi sup, kërceu më njëherë në tokë dhe vajti ulë mbi një shkëmb të veshur me myshk. Ai qëndroi më këmbë para saj, me freret e dy kuajve në duar. Sanin, a gjini të haroni? Saninit ju kujtuaj djeshmja në karocë. Ç'është kjo? Pyetje apo qortim? Nuk e kam zakon të qortoj njëri. Po magjis i besoni? Cilës? Magjis, asaj që këndohet në këngët tona,
në këngët popullore ruse. Aha, e mora vesh për çfarë flisni. Po, për atë. Unë i besoj. Besojni edhe ju. Magjia? Përsëriti Sanini. Gjithçka është e mundur në botë. Më parë nuk besoja, por tani, po, besoj. Nuk po e njoh dot veten. Maria Nikolajevna u mendua pak dhe hodhi syt për rreth. Më duket sikur e njoh këtë vend. Pa shikoni Sanin, pas atij lisi të trash atje, mos është gjë një kruq i kuq prej druri? Sanini bëri disa hapa anash. Është. Maria Nikolajevna zbardhi dhëmbët. E po mirë, tani e di ku jemi. Nuk kemi humbur. Kush bën zhurmë kështu? Dhe një druvar? Sanini ktheu kryet andej nga vinte zhurma. Po, se kush po preca dhe këtë thata? U dashka të reguloj flokët. Mërmëriti Maria Nikolajevna. Se shea i dhe kush e dit që mendon. Ajo, hoqi kapelen dhe filloj të mpleks të grëshetat e gjata. Nga dal e gjithë madhështi. Sanini i rinte përball. Format e trupit e saj, të hedhur, vizetoheshin qartë dhe për të i palave të erta të copës e fustanit, ku kishin betur, vende fije mëshku. Befas, njëri nga kuajt i turfulloi Saninit pas shpine. Ati i shkoj një rëqjetur nga kokat e këmbët. Ishte shastisur krejt, nervat ishin të ndosur si dela. Nuk ishte thënë kot, se s'po e njihte veten. Vërtet ishte ma gjepsur, gjithë që një ati gjallonte vetëm me një mendim, me një dëshirë. Maria Nikolajevna i hodhi një vështrim të mpret. Kështu po, jemi në rregull. Folja jo, duke vënë kapelen. Ju nuk po uleni? Ja, kështu. Jo, prisni, mos u ulni. Ç'është kjo kështu? Mbi kurorat e drurëve, nëpër ajrin e pyllit, shumgulloi një gjëmim i mbytur. Mos ishte bubullim? Më duk se ashtu ishte, tha Sanini. A, po kjo është fest e vërtet, vetëm kjo mungonte. Gjëmimi i mbytur shungulloi për së dyti. Buqiti dhe u shua larg me zhurm. Bravo bis, a ju kujtohet që dje ju fola për Enejtën? Edhe ata i zuri shtrëngata në pyll. Mirë po, duhet futur gjikund. Ajo, brofi në këmb. Afro manikalin, më ngreni pak. Ja kështu, unë s'jam e rënd. Ajo, u hodhë si zokën bishal. Edhe Sanini i hipi kalit. Për shtëpi, mërmëritja i me një farë pasigurie. Që në shtëpi, ja ktheu ajo dhe të rohëshi frerin. Më ndishni pas, i thiri gati reptas. Ajo i dha kalit dhe me të arritur të kryqi i kuq, u fut në për një proskë, arriti deri të një udhër kryq, bëri djathës, pastaj në mal. E dinte si shtukej ku shpinte kjo rrugë dhe vijoi të ecte në për të, sa vinte më në thellësi të pyllit. As fliste, as këtende kryet të shikonte, este për para krye lartë, kurse a i e ndishte prapa i bindur e i nështruar pa një shkëndi dëshire në zemrën në ngrirë. Filuan pikat e shiut, ajo shpejtoj vrapit në kalit dhe a i i vajti pas. Më në fund, në përblerimin e erë të kaqupeve prej bredhi, përtej tendës e një shkëmbi të murë, u shfaq befas një kasollës e thurur me përteka e me një derë të ullët. Maria Nikolajevna mbajti kalin midis shkurreve. Kërceu prej tij dhe kur u gjen befas te dera e kasollës, u kthye nga Sanini dhe i përshpëriti: "Enea." Pas 4 orëve, Maria Nikolajevna dhe Sanini, të shoqëruar prej shërbëtorit të përgjumur, u kthye në Bispaden, në Bujtin. Zoti Polozove priti bashkëshortë me një letër për administratorin në duar. Duke parë si i ngrusur, ai megjithatë shprehu në fytyrë një lloj përkënaqësie, madje edhe mërmëriti. Hë, e humbe bastin? Maria Nikolajevna vetëm mblodhi supet. Po atë ditë, 2 orë më pas, në dhomën e vet, Sanini i qëndron të përpara saj si i humbur e krejt i vrar. Ku do të vesh? E pyeti ajo. Në Paris apo në Frankfurt? Atje ku të jesh ti, dhe derisa të më përzësh. I folje ime në këshërim, dhe u lëshua në duar të sundimtares. Ajo i çliroi ato, i vuri mbi krye dhe i pushtoi flokët me 10 gishtërinjt. I përshkroi i përdrodhi nga dalë ata flokë të pabindur. Pastaj drejtoi trupin. Në buzë gjerpëronte nga dhimi, kurse syt, të mëdhenj e gjithë shkëlqim, i shprehnin vetëm plogështi
dhe pa mëshirueshme dhe ngopi prefitores. Gjerashina, kur mbërthen zogu në kthetra, kështu i ka sytë.